Tregu i lodrave ambulante funksionon në të zezë pasi mungon një ligjë që ja regulon këtë biznes i cili ka me dhjetra të punësuar në mbarë vëndit. Kjo është një aktivitet ku si për kanë investuar prej 25 vitesh. Shoqata e lodrave ambulante i ka dërguar së fund me Ministrisës i përmarjes një draft të gacëm që duhet të kaloj në komisione e më në shtrojt votimit në parlament. Bashkim Caliku, kreju i kse shoqate, i bën apel qeveris të miratoj ligjim për të regulluar këtë treg. Nëse ky nuk miratohet, atëherë do t'i hapet rruga korrupsionit. Shoqata e lodrave Ala i bën thirrje qeverisë të na mbështesë me një VKM apo ligj të veçantë biznesin e lodrave ambulante në territorin e Shqipërisë. Se ky biznes vetëm do të ketë përfitime shteti në radhë parë duke paguar taksat dhe nga punësimi njëzve, po edhe investimet tona do tjenë të siguruara për të ardhmen. Lodrat ambulante vendose në sheshet kryesore të qyteteve shqiptare gjatë periudës së festave të fund vitit, apo edhe për gjatë sezonit vërër. Këta trektar janë në qëndër të vëmëndjes së policisë bashkjake, e cila kërkon që të shmang informalitetin. Por, për ta, kjo është një alternativë për të jetuar. Për këtë arsye, regullimi me ligjë vendosi së lodrave ambulante në shesh do formalizon të këtë biznes dhe do isil të shtetit miliona lektar dhëra nga taksat dhe pagesat e sigurimeve shëqyrore. Të paktën, ky është propozimi që vjen nga shoqata e lodrave ambulante.